Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah na madhuar e falenderojm. Vetëm prej tij ndihmë të falë kërkojm. Ndërsa lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët dhe gjithë ata që ndjekin në rrugën e drejtë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërullat e besimtar, në javën e kaluar kemi filluar me trajtu një sure prej sureve të shkurtra të Kuranit të fundit në Kuran, mirë po me përmbajtje të thellë dhe shumë kuptim plote. Fjallë është për surën Humeze, ku Allahu Gjella Gjellaluhu kërcënan me dënim të rrept ata të cilët përqeshin të tjerët, i ofendojnë, i lëndojnë të tjerët. Dhe Allahu Gjella Gjellaluhu tha, wejlun li kulli humezetin lumeze. Mirë për atë i cili i përqesh dhe i ofendon të tjerët. A i cili i ndjek të metët e të tjerëve. Flet keq për të tjerët, e kështu më radhë. Pas e Allahu Gjellewala pas kësaj, flet edhe për një cilësi tjetër të radhës të këture njerëzve, të kësaj kategorie që Allahu Gjellewala i kërcënën dhe u atërheq vërejtjen nga dënimi i dhimbshëm. E cila është cilësia radhës që Allahu e qërton në këtë sure? Pas qërtimit për përqeshje dhe ofendim, Allahu Gjellewala thot, Alladhi gjema'a malen wa addedah, jahsebu enne malahu akhledah. Mirë për atë i cili përqesh dhe ofendon, i cili, Alladhi gjema'a malen wa addedah, i cili është i dhenë shumë pas grumbullimit dhe numrimit të pasurisë të tij. Allahu flet për një cilësi të radhës të njerëzve të këqi, të cilët nuk e kanë kuptuar rolin në këtë botë, të cilët nuk japin mundin me bo mirë po përqeshin të tjerët, lëndojnë të tjerët, dhe krasë kësaj ka një lakmi, ka një pangopsi ndaj bukurive dhe mirësive të kësaj bote. Të ndërullazër, pasuria është e lloj-llojshme. Pasuria janë baktia, pasuria është bujqësia, pasuria janë parat, ari, argjenti, pasuria e kështu me radhë janë të lloj-llojshme. Dhe gjitha këto lloje të pasurisë në Islam nuk janë të qortuara në esencë njëri me i kërku dhe me i posedu dhe me i shfrytzu. Mirë po, në qovë se njëriju të thotë në kërkim të kësaj pasurie e humë qëllimin e jetës, e humë njerëzin, verbohet dhe nuk ka tjetër synim pas grumbullimit dhe pas shumëzimit të pasurisë, nuk e ka për me shpenzu, nuk e ka për me ndihmu, nuk e ka për me kontribu, e ka thjesht për me grumbullu dhe me ukrenu me te, atër kjo është e qërtume. Nga se pasuria në Islam është mjet, nuk është qëllim, është mjet, që me te arrijën disa qëllime fisnike në dunja. Sikur që edhe për mes pasuris njëri ju mund të bën edhe vepra tira të këqia tën. Prandaj, pasunia të ndrojë dhe qëfarë të loj qofta jo në Islam, e gëzën një farloj vendi në një zonë neutrale. Asë nuk është e qërtuar gjithmonë, po asë nuk është e lavdruar gjithmonë. Rinë në zonë neutrale. Varsisht si e përdur njërë dhe për çka e merë, pas të e merë edhe gjykimin. Një ditë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij, e tha një thënje çuditshme që nuk kishim mësuar me ndëgjuar ata nga Muhamedi alaihi salatu wasallam.
Qëfar tha Muhammedi a.s. Tha, kisha pas dëshirë që këtë lugin ta kem plot pasuri. E u qytetën se pejgamberi nuk kishte asnjëherë kësi ambicie për pasuri. Madje Zoti kishte ofruar mundësi që të jetë pejgamber mbret, po nuk deshi. Deri të jetë modest i afër me njerëz. E tërë pse kësoj radhe po e don një lugin me pasuri. Tha af'alu bihi hakadha wa hakadha. Bëri me dur që t'ja bëj kështot edhe kështu ta shpërndaj vazhdimisht. Nga si po do njerëz varfër, skamnohet, shkret, e nuk ishte me qëka mjë ndihmu. E në këtë situatë, pejgamberi s.a.s. e dëshiraj një sasit caktuar pasuris, po jo për vete, jo për ta grumbullu, po për ta shpërnda dhe për ta ndamet të tjeret. Andaj të ndërlëzër, pasuria në esenës të ashtë në islam e ka një lej statusin neutral. E pas të i varsisht nga qëlimi, nga shvizimi, nga përdurimi, e merë dhe trajtimin e vetëm. Edhe pse, Allahu Gjallewala nuk e ka qërtu njeri unë i cili kërkën pasuni. Mi për e ka qërtu njeri unë i cili i nënshruat pasunis, e adhuron pasunin, bëhet rab i saj, e kjo është e keqe pas të eftër. E këtu Allahu pahat për një kategorin njerëzit që të cëtët, shikoni dhe qëfar dregje ka arrit, do thotë, dashuria e tyne për pasunin, e ledhi gjemë amalen wa addeda. Aj i cili në vazhdimësi nuk ka tjetër muhabbet, nuk ka tjetër angazhim, nuk ka tjetër projekt, nuk ka tjetër preokupim, nuk ka tjetër gale, veçysh me rrit sasi numerikët e pasunisat. Qka do që të ka e këqyr me knacin maksimale, i dhënd shumë pas pasunisë. Aja është e ke fundit mjetë, nëse ka një telefon e këqyrë vazhdime që soj mirë, që soj bukur, nëse ka një kerë, sytë të jesin gjithmonë, nëse ka do tesha, gjithë të i këqyrë është, nëse ka do para, ka dhe të rinzirë minxje, mos i kumë gjitha përmesht, mos jenë ma pak, mos jenë ma shumë, vazhdimesht, këjtë gale ati, këjtë prekupimit i është, në që ato që e ka e pa Allah për kësët dënjoja për. Gjemë amelen, me mujtë me grumbullu, me mujtë me marë. U atë dede, edhe grumbullim, pastaj vazhdimisht me enumru, vazhdimisht me erujt, me konzervu, me deponu, vyndikur. Mirë, Allah Gjallahu Ala qështë ka furnizu sot, furnizu dhe nesër. Prandaj, Allahu Gjallahu qërtën njëri unë i sili, do të thëtë, e ka verbu kërkimi pasunis, e ka nëverbnu stolit e kësoj dunjoja, knasit e kësoj bote, e ka nëverbnu nga qëllimet madhora. Ka njerë të cëtë të nërë lëzër, do të thëtë, nuk gjenë ko për Zotë në tyne, nuk ka ko, nuk ka vak për Zotë në e tërë. Nuk ka kohë për familjen e tij. Nuk ka kohë për të afërmit e tij. Krejt koha e tij është në kërkim dhe ngrumbullim. Këtë Allah e qërton. Nëse i thuhet në filan vënë në mëshku, është një panajer ose është diçka ose është një punë, më herë gjithmonë gjen punë. Më thonë, "Hajde falë gjumon, s'kam vakt atë." "Hajde falë drekën, nuk kam vakt atë." Po mirë, për shka e të e grumbullu këta për? Sa njërë të në lëzë ka grumbullu, ka grumbullu, në fund as 10% në asaj që ka grumbullu se ka shvizua, për. Ka shku e ja ka lëndi kujtë ma stigna për. A ka ndodhë kështë? Shumë ndodhë për. Sarë ndodhë me thonë për dikën që e sa u punu, angazhu, ta ma në bu një shpi, shka ja për. Në regullë është me lonë njëri pas veti, pas arzve të ti, pse jo, mirë po mësë me haru vetën, qka po merë me vetë atje? Qëfar për mërë me vete? Përëndaj pejgamberi s.a.s. një dit i erdhë një dhurat i aprunit dikush një dele që i erdhë su e Allah pime e një dele e hanë me familjen tone. Pejgamberi s.a.s. mi tha Aisha s.a.s. mërë edhe shko doje ka pak me do fukarese kem do kuj shqiptu si kam pukut mirë dhe në tonë jënë gjami dhe njerës s'kanë më ungre shko që jo aty në ka pak. E doli gruaja e Aisha radiallahu ta'ala anha me shpërnda, po kofshi nuk e shpërnda uafën. Se kofsha ishte një pjesë që pejgamberi e pëlqente nga mishi i deles.
E dha pejgamberi sa sa ajë çfarë bën e madh mirë sa e shpërndove ja Rasulullah, por është një pjesë të kofsha të vogël e lash për ty. Tha kret në e paske lon, veqë të në e paske mora, thënë. Do ato që ka hajna këtu kryoja, ato që ka shpërndana me tjertë e morë me veti atje. E gjymë të kallahu të bare këtë ala. Andaj ato që dënë me e morë me veti, apo, shqyzaj që është duhet, apo. Përdojnë atje ku Allahu ka thonë, shpërblenë Allahu për të tajep. Ndërsa ato që ka pa kuptim, pa kurgjë, veqë sa për mu knaqë, shqyzaj, knaqë me të, u kryoja, murë fund, heci atë. Andaj, ai që të ndërozër menon se kjo botë është fundi, ai normal është që kjo sa më shumë me hongër me pikë, se fund, apo. Po ai që e din që është u morë udhë, apo si han krejtë senet, sa që në të parë, apo. Një njëri për shumë nisë me shku për Stambal, po kushtimisht, apo. Edhe i ka marrë do pare për Stambal, atë, ai që te ka me shku, apo. Ai i harqit pare në Ferizaj krejtë? Unë ola tja, ko ka mirë që të apëtën. Jojaj, bal aty mirë, ka me hongër në shtatën, shkup i do këtë mirë, a me e marë, që të ka dalë se më vim parët, dhe në Stambol ka me shku, apo. Se ka një udhë të gatë. E ajë që menëm se në këtë dunja ka arë, te të vorën me shku, s'ka mo, i hanë ke që ka këto e apëtën. Po ajë që, si na musliman, e dim se vorëri është të që një vazhdimësi e uthimit, këna gatë me shku, te talen për Allah Gjallahu Ala, atërë me nëmë mirë, qka pehane, ku pehane, qa pëmër me vetë, apëton, se dvynë, rruga është e gata, apëton. Rruga është e gata, na duhet. Prandaj, Allahu Gjallahu Ala ka qërtuar atë i cili nuk ngupet. Atë i cili krejt gajle ati është në grumbullim. Nuk shazgjë pos pasunis. Gëzohet me pasuni. Apo, danë për pasuni. Respektanë për pasuni. Nimanë për interes. Në këtë i ka të letha qëtu. Njëjtë si kurse besimtari me Zotin e vetë, apo? Njëjtë. Pse kjo arë që të sëtë? Për Zotin, apo? Pse se vënë këtë punë për Zotin? Pse e dënë këto për Zotin? Pse se dënë këto për Zotin? A bëjmë shumë mësë në për Zotin? E, që që ka dikush për Zotin krejt, aja ka për parën këtë, apo? Aja ka për pozitën këtë. Ka njërë që e adhurojnë pozitën. I bën i badet, a njësejtë nuk i bjen, si na që i bëjmë atë njësejtë, që është ja. Po sejtë nuk ka me qitë, kërit në balë, balën në topë në mund, nuk ka me që për sejtë. Sejtë është edhe format shumë dhe tjera, që njërë dhe mund e të regon adhurimin e ti ndaj diçkave që është i zemra ti për të Allah në rrujtë. Përndaj, të më dhe dhe, nuk është e vërtej që islami ndalën musliman me ku një pasën, një olaz njërë. A dini që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përgëzu do njerëz me gjenet, hala të konë gjallë ata, pishokve ti. Filoni në gjenet, i ka përgëzu, që ashtu Allah i ka dhëmë përgëzaj se kjo e fitaj kjo. E 10 për tyne me emre i ka përmen, i ka përgëzu me gjenet, 10 për tyne. Shumica nga këta 10 kanë gjenë pasanik. Nuk është problem kjo me shku në gjenet, nuk është problem. Ma problem është, dhëmë, qka? Nga se dikosht të në lëzër, dikush të ndodhër, ka mundësi, dhe më thonë, nuk ka shumë ndoraj, pasunin ndorë s'ka shumë, ama lakmin zemër e ka të madha, pëtën. Lakmin e ka të madha. Dikush ka shumë ndorë, ama se ka lakmin e madha në zemër. Pra e sështë qështja me sa ka ndorë, po qështja me qka u lidhë zemër, pëtën. Apo, me qka u lidhë zemër. E mund me pasë shumë pasuni, e pas edhe autoritet, edhe pozit, i pas zemën e ka të letë me Allah në Gjellewala. Si bëjmë për shtypje kjo avton? A ka dikush nuk ka shumë? Mirë po subhanë Allah, është i tëri i mbushën me lakmi Allah në rrujtë avton. Përëndaj edhe, Allah në Gjellewala ka qërtu këtë, e ledhi gjemë amalen, u addede. A i cili, me shkën të gumbullu, edhe të numru. Një pri shkacheve që kjo ajt ka zbritë, është rasti i një prej i dhujtarën Mekë, se kjo sure ka zbit Mekë, të konë pejgamberit, hala pa po i gjret. E ka qenë një i quajtë Ubej ibn Khalef, pe armejgjve matë majtë pejgamberit Alehi Sratu Osan. A i ka bu të rëkti me Ari, edhe ka e pa lau pasoni. Mirë po fatë kjecështë, kjo mirësi që Allah ja ka bu, nuk e ka shtyë Allah në madhuruapën, për kundra zi, është rebelua dhe ma shumë.
E kjo njëri fort të ka dorë pasunina. Dhe më thonë, krasja e ka ofendu pejgamberin, e ka përbuz pejgamberin alehi sallatu wasallam. Kjo njëri natën, pasunin arin në njëstaj ka shtjepën, u që natën të njëgji. Opet, njëri ka, opet bërfletën, opet mas një sati ka dorë gjumë i pitute, e njëgje, opet. Non stop, opet. Kjo zemër e lidhën me dunja, nuk lejan që pastaj më u këthy ka Allah Gjellë Gjellë Huave. E këtë Allah e qërton, opet. Këtë njërë Allah e qërton. Kujdesu, po, grumbullam, mledh, mirë po, jo duke mledh pasuni, e shpërdon besimin, opet. Jo. Jo duke mledh pasuni, e shpërdon familjen. Jo. Jo duke mledh pasuni, e shpërdon menën. Jo. Menën mledhe, familjen mledhe, besimin mledhe, pasuni shpërdoja, opet. Ndaje, nga se Allah Gjallat Gjallahu e shumë fyshon pastaj edhe në dunjo dhe në ahiret. Plus asaj, Allah përmen se kë njëri, më thonë që Allah për e qërtan që ka gërmbullu pasunin edhe ka, e ka lakmu edhe nuk është ngop me te asë një herë. Kë njëri, të më thonë, një ke hap vetës e drejten që përshka këtë pasunis, që ka një të bëzër, përshka këtë një pozite që e ka, një ke hap të drejten, që me endi vetën në e përsin dajtë e tjerëve edhe me folë keqë për taptën. Përse Allah e ka lidhë ajë cilin në nënqëmën të tjerët dhe mbledhë pasurinë. Pse e ka lidhë Allah me zdujave përshka këse autoriteti që kjo ka fitu, pasurinë që ka fitu, e kem një fardetit ashtë mi nënqëmu njerëst, mi përbuz njerëst. Kushtë e kam këtë drejtë jo? Pse jem pozit, step të drejtën asë kush me nënqëmu, atetit që s'ka pozit ose s'ka pare. Aja është njëri. Pa mërësisht të ako asë kapë. Ka njerë dikush, se fa Allah, e merë një punëtor edhe pagun. Edhe punëtoria kërën punën. Si dhe me të si rabë, një gjungë kështët, e shtynë atje. Po, pëse unë e kam e kë, e qëka kogole që ti kia i s'ka. Allahu Gjallahu Ala, aty të ka sëpëru ma atë që ki, si kurse e ka sëpëru atë me atë që s'ka. Për ndaj, dhe më honë që pasunia të nëzër autoriteti, nëse nuk është në nënbikëqyrën e besimit, ka mundësi njeriu me e bë që me kalu kufirin, me qenë në kategorinë atyre që Allah Gjallahu Ala i ka qërtuar. Që Allah të barë këtë ali ka kërsnu me atë që do të vijë më të utja. Edhe këtu kemi një dobi tjetër të radhës për fund se ka arku e zonit. Një dobi tjetër se të ndërruzër. Njerëzit njëtë në kësoj bote në mënyrat të ndryshme i kuptojnë gjërat. Në mënyrat të ndryshme i kuptojnë gjërat. Na kemi cikë në hytbe kër përflasën për krizat. Një për krizën më të mëjë është që njerëzën me ju pështjelë punë, të kuptimet me ju pështjelë, të nuk dijmë tani kush është i drejt, kush është i padrejt, kush është i mirë, kush është i keq. Kur pështjelën kuptimet, kjo është bëgjë rrezik, bëgjë krizë është mes njerëzve. Edhe në këtë sure, Allahu flet për disa njerëz që janë përmbys kuptimet aty në aftë. Te këta njerëz nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim njerëzia, nuk ka kuptim bujaria, nuk ka kuptim shira, nuk ka kuptim solidariteti, nuk ka kuptim falje, nuk ka kuptim asgjë nga ajo që është njerëzore. Ka kuptim ajo që është materiale, ajo që preket. Çaja ka kuptim? Çaja nëse është këtë i kaja këtu. E Allahu, kalla. Gabim e ke. Shumë keq e ke këtu. Dikush mendon se atij që Allah i ka pasuri e don Allahu. Ati që Allah e ka pozit, edhe në Allahu. E ato që Allah se ka jap, e ka sëpru, nuk edhe në Allahu. Kella. Allah po sa që ashtu, gabim e keni. Gabim e keni, apëton. Nuk matën gjërat me aspekte materiale, të në lëzër, apëton. Nuk matën gjërat. Gjërat matën me vlera. Nëse Allah gjëllëva dikut e ka jap dignitetin, turpin, mirësin, bujarin, zëmërgjërsin, apo, dlirësin shpirtnore e kepë, që kjo e pasunia? Që kjo e të që i duhet njërit? Që të Allahu e dënë? E kepë besimin në te, e kepë udhën e duhur, që kjo e pasunia? E ka mundësi si kepë një që ka për kësoj bote? Ka mundësi, pëse kepë asë shumë pejgamberve.
Për nëse Allahu dikujt i ka dhënë pasuni, e vërtet, i ka pozit, i ka autoritet, mirë po, s'ka dinitet, s'ka karakter, s'ka njerëzi, apo, atëherë, qëfar i mbetet njeri më u krenua dhe më nuse ka? Me asgjë, vëllar. Prandaj, të ndërëzër, kësur në të regonë se, qëfar duhet me nabu për shtypje neve si njerëz, si musliman? Qëka duhet kërkojmë na? Dhe si duhet të silemi për balë bukurive dhe stolive dhe kërkesa dhe knacive të kësaj dunjoja? Po, duhet me punu, duhet me angazhu. Mi po jo me qenë lakmiqa, jo me qenë pangopshëm. Jo atë që kemi ndorë na e jona, mos na u përshtypje. Gjithë mund me të bo përshtypje atë që është ndonë e dikuj tjetër. Gjithë aje e huja është me mirë se e jotja. Apo, jo, knaqë me sofrën tonë. Kna që ma që e ke, kna që ma që Allah të ka dhenë, do t'i është njëri me i pasën atëm. Nëse dënë me kërku shtim, kërkoje me rrugë të duhura, kërkoje me atë që Allah të ka lejuar, por asë njëherë me rrugë të ndaluara, asë njëherë me djerës një huaj, asë njëherë me atë që nuk të kanë, nga se nuk të bënë njërë, asë dunja, asë në ahiret. Që të Allah i qërë të në për. Ata të zëtë nuk kursin mjetë, nuk kursin rrugë për grumbullim, për shumësim. Edhe në qëfë se kjo kushton me, u kushton kjo me ftyre, me familje, me tjere, Allah në ruajtëm. Pra ne të ndërullë dhe zërë, edhe në raport me vetën tonë, po edhe në raport me edukim në fëmijëve tonë, që duhet shumë time të kujdesim, shpesh të kemi folë që të kujdesim për edukim në fëmijëve tonë. Cëve njëri sot me pak mundësi që i ka, apo nuk kujdeset për tesh në fëmijës dhe ti. Gjithë njerëz, me një herë, minimumin që e ka të parave, do mi abli fëmijës dhe qizme, apo, mi abli një jakëne, mos me njëth, a qështu, normal është kjo punë, normal për fëmijë, mi abli librat, mi abli, këshur me, në regullë kjo punë, kujdes maksimal për veshjen, për ushqimin e fëmijës, kjo në regullë është, mirë po soja për kujdes për mbilën e vlerave, apo, me shpenzu dhe mu angazhu dhe mu përpjek me mbjell të ata dashurin, respektin, apo solidaritetin, bamirsin, bujarin, guximin, e shumë vlera tjera, turpin. Apo këto jenë të haruara, më rëndësish mu vesh mirë, më rëndësish me pas një telefon mirë, më rëndësish me dalë mu arëktu, më shetit, e këto jenë përjet e tjerat. Përndaj, mos lejojnë na me u përmbys kuptime tona. Për neve si besimtar, prioritet është edukata e fëmijëve. Për neve është prioritet morali i tyre, edukata e tyre, besimi i tyre. Kjo është prioritet. Dhe për këtë duhet me shpenzu shumë. Edhe jo pasuni me shpenzu, kohë me shpenzu, mund me shpenzu, më ulodh. Që emanetin që Allah në dha, me qunë vend që është duhet të për. Edhe pasuni është emanet, edhe jetë është emanet. Po edhe fëmijët i kemi emanet, që për te kena mu pyet për Allah Xhela Xhelaluhu. Prandaj, kena mu pyet për fëmijët tonë, kena mu pyet për familjet tona. Allah Xhela Xhelaluhu thotë, waqifuhum innahum mas'ulun. Ndalni, nga sa ata kanë me dhonë llogari. I thotë me lajka kur njerëz ringjallen, ndalni, stop! E keni një llogari me dhonë njëherë, tani kalani jepë. E në kuadët të logarithënjës, hynë pasunia, ku e ke fitu, qështë e ke fitu, ku e ke shpenzu, fëmija hynë aty, apën, jetë e jojtë e hynë aty, a je i gatë që me dhonë logari par Allah të manuar. Allah po e qërëtën atë që nuk ka gallë e tjetën dunja, pas qështë me grumbullu edhe qështë me këtu. Këtë Allah po e qërëtën, nuk kena orë në dunja me grumbullu, nuk kena orë në këtë dunja veç me uarë këtu, e kena një rëllë në këtë dunja, e kena një mision këtë dunja, jemi njerëz, jemi të privilegjuar, me mision të qartë këtë dunja, të ndërtojmë këtë botë, me atë që Allah në kam suar, duke adhru Allah në të bare këtë tala, dhe duke i bërë mirë të tjerve. Kjo është mision njën, dhe të mbetet kjo prioritet për neve, e jo atë që Allah e qërëtën në këtë surë. Prandaj Allah e qërtoj atë që më nënqmon, atë që përbuz, edhe Allah e qërtoj atë të cili, dhe më thonë, ndijet me përsi, nënqmon dhe përbuz, së tjerë përshka këte, pasunis, autoritetit, pozitës që e ka, dhe nuk ka të tërë gale pos grumbullimit, pos shumëzimit, pos numrimit të pasuris,
si pasoj e lakmis dhe pangopsis, jo përshka këtë shpërndarjes dhe bëmirsis. Allah në pasuroft zemrët në besim, dhe Allah në pasuroft neve dhe fmi të dhe familje të me edukat, me moral, me vlera, dhe gjithashtu Allah në pasuroft me mirësit e dunjas, aq sa nuk na habit nga Zotë i Gjellewale dhe nga njerëzija. Në bëftë Allah të pavarun nga tjerët, në rrutë Allah nga borqi, nga skamja, nga varfnia, në bëftë Allah bëmirës, solidar, dhe bëftë Allah që në mesin tonë mos të ketë njëri cili vuan për kafshat bukos, ose për një ngrohi, ose për shka të qoftë, që ne të tjerët i gëzojmë me bollëk, alhamdulillah. Zotë i shpër për rëmendin me kaqë për të fundë, karku e zonit, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.